Ata kërkojnë, normal, na marrin telefon, nuk na vjen psikologu, nuk na çojnë te mjeku. Un i kam ngritur këto gjëra në një televizion kombëtar dhe ç'bëri drejtori, zvend drejtori Burgjeve që sot. Zvend drejtori Burgjeve më çoi, do më ishte mua licencën se un kisha folur keq për burgjet shqiptare, se burgjet shqiptare janë model në Europë, thosh ai. Drejtori ai, ai drejtori, zvend drejtori Burgjeve. Sot, një. E kupton? Edhe më çoi që do më ishte licencën mua, sepse un kisha thënë që në burgje ka korrupsion. Që ka normalisht. Se aktualisht, në SPAK po hetohet ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve. Dihet në atë Burgosur dhe është folur kudo që tendra të burgjeve vidhen. Ka patur edhe drejtor të dënuar edhe të martar. Tani, këto janë gjëra që të cilat ne i dim, të Burgosurit e di se na i thon. Na i thon dhe ato ushqimin që ja çon të kalbur atje, edhe ato fruta që ja çon të kalbur, edhe atë mishin që si dihet nga proveniencia, nuk dihet nga Shqipëria. Etj. Tani ne ja na shkalojmë këto dhe kujtohemi në momentin që dhe aty prishet Terezia zënë drejtorit të burgjeve se dikush një avokat po tregon publikut të vërtetën çfarë ndodh në burgje. Por ama ai nuk marr përgjegjësi për ato që desin në burg, ama ai zënë drejtori i burgjeve. E kuptoni çan nivelesh ka arritur? Tani, hajde me mua, të dalësh në orën 2, të kalosh rrugës Durrës apo dhe Shogoshin, do gjish policë e burgjeve që ja bën me dorë për t'ikun shtëpi pra. Pyetja e fundit. Ja kjo është. Pyetja e fundit për zotin Hoxha dhe për zotin Cakrani. Me rritjen dhe me strukturimin eficient të krimit organizuar dhe sigurisht pasurimin e grupeve kriminale shqiptare, si e parashikoni situatën në burgje dhe a do të vuajnë këta VIP-at e kokainës dënime apo do të jenë me pushime? Fillojmë.